Jetë. Nuk thonë për kot, se evladi çoka n'derë të dushmanit. E mu më ka çu në derë të shejtanit. Ej, ah, Nuro, më nxive jetën. Ah, më shkretove. Po, u munova sa ma shumë t'i iki jetës me ju. Me ty, sidomos. Nuro, Zoti të maroftë në xhenaze. Jetën ma shkurtove. Më nxive, më shkrumove. E unë, u munova të iki, të largohem pi kësi veni, kësi mahalle. Pa apet më bone komshi këtu, apet më erdhe këtu. Ah, Zoti të marrtë jetën. E, si u plaka. Qysh bre u qëllova ma i ri. Sa mirë Tahirit jetën jam tu ja nxi. Sa ishe në formë ti, folshe me yllëzi. Tash, Nuredini të ka bo me fol vetë vet me veti. Oh, bre, oh, bre. A, pak e ki. Pak e ki. Ha, çka lyp ti, a? Ha. Po s'ka me bo, kur çikën e kam ndër tone. E kështu, ka dal, ka dal gjaki, me pamuka me ta pi. Ani që tash, afër teje që e kom shpin, ha, hala ka me ta bo zi e ma zi o Tahir. Ka me t'hi n'trupin tan, ta dish këta. Tahir e Tahir. Ka dal, ka dal, edhe në shpi ka me të hi. Neve ka me na u lind një djalë. Edhe emnin, kena me emnin e babës. Nëse bumja s'ka kërcy deri qetash. Me bo, nuk i nevogël, me ma ofendu. Tahiri, në të matë mirë se çka kam me i bo. O Allah bre, menzi s'po pres me lind Nura i vogël, djali i hallës. E ta shoh këtë vjerrin tem tu plas, kur t'i tham, O Nura i hallës, shko te gjyshi. E t'i tham, o babë, merre pak Nurën e vogël. Loçka nanës. E bre. Këtynve jare bilale min, fara ju hup. Djali jem e pasën emnin Nuredin. Emni i fundit koft. Kurrë mos ju gaft. Mm. Fara ju hupt jare bebe hiq kurrë farë mos bift për ta. Djali nanës, ishalla i gan gjyshit tanë. Se këtynve Këta na këpusin. Shumë rajt jaj baba jem. Tha, del, tha ti, tha se s'ko qare, tha pa lu naj sen, a informata naj sen. Quh. Që dy orë jam shtu kurr sen s'ka lu. Pa të mbi një farë mene. Ku që shtë trupi, ku të interesa diçka. Mi u shku te shpia. Dy javë. Edhe mi vetë çka keni që s'po delni jo. Shumë marak jam po. Oh, no. Ah, pa çakallin e nënë. Vallajve, po më vjen marre me i kallzu dikujna që jam i këtij katunit. Po pse bre s'mush një mend me? Ama ma pis familje se këto të Nurës nuk kish pas. A mirret be njeri me fmi? Bebe, ej, bebe. Ani koxha çfarë emri i ka dhonë, Nuredin. Puh! Allah ja u marrtë ftyrën këtyve familjes. A thu be ki fmi u ka nisë si me inat. A mos jam tu bo naj gjynah? Po pse unë me bo? Këto pleq janë tu bo inat, unë budalla tu i ngu këto. Çka ka lidhje? Pse kam ja lon emrin Nuredin? Po djali jem s'ka me pas hajrë, e une. Pa di çka, ma mirë pe ja loj Fahrudin. Nuredin, Fahrudin, njësoj bje. I tham babës, i ngjajshëm, a, që hatri jot ja kum gjetë ngjajshëm. Tahir nuk është. A Nuredin, a Fahrudin, njësoj bje. E veç ishalla do zoti e më gëzon edhe mu. Edhe do të shofim çfarë emni kom i lonë. Që mos të gëzohet edhe boba jem hiq. Po le të plasë be prej inatit, se sherri i tyne shumë jena tu hjek. Krejt. Ah, pleq të lig ishin konë. Në vend që me menu njeri qysh me përparu diçka, me bo një diçka, ata shkojnë veç qysh me i bo keq njoni tjetrit. Haj me det. A bofsha më të zanë. Po, e, e, nes, e nes. Pa, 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 pa. Pa, pa, ullë shto. Pa, ja. Hape të zip se s'kam vakt shumë. Hajde, be, ule, hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, be. Allah po, ile. Po, zotina, ti ki dosh ti këtu. Allah ile. Po e di be se sa veni nem që kjo, më duket se edhe njeri ka me marrë, vallaj. Leve të vani, po, ku jeni be që sa keni u kejt, u kalë ato prit që të. Çka i tu prit? Kanë i tu e prit? Po, baba është smut. E tha, del tha te, tha, këshyre tha aty, gjendjen tha se ata se lojnë tha pa bo naj sena, po, po. A ka neri shnosh kallzon ti mu baba jet. Pa gjithë i smut e konë, more pis, ngo. A e din se babën tanë e kemi rene. Edhe pse i ka koxha do vjet. Ty se ta bëjmë gropën që të vallaj hiç se bëj sop. O, më më fol, nuk e pas na ditë që pas ke dalë prej shpijës nervoz. Ai baba qëto më më tha, del. Ngo Zif. Je ma i ri, mu shumë men, se për qatë baba jot ka met qashtu tu bajt fjalë, merr këtu fjalë, ça atje fjalë, merr pi atje fjalë, bjer këtu fjalë. Edhe krejt t'ja bo muhabetin, po je i ri, mu shumë men pak mos u bo si ai. O dhe, ej, Nita që kishim ja lon emnin djalit Nuredin. Kush ta Nuredin? Nita. Po çfarë Nuredini be? Fahrudin, jo Nuredin. O, që këti kallzoj babës, po, ne. Hec, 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 hec. Edhe këshirë mos haro, Fahrudin, maje men mirë. Artan, banja si t'ja bëjsh, me njëherë shkon në sheher, e lemro ato drutë e Titos, e thuj dulla ima bombi. Ah, burri plak. Marre do të më tarë çka menon. Marre prej vjetëve. Ti, më shilja të gojë i pise, se kam atë forcën e drurit të Titos se krejtve u kisha mshilë mrena. Leje bre baba, janë tu të ni mër vesh çka je tu fol. Po more mër me, me një katuni çka je tu fol edhe ti. O pis, o majmun, marre është me lujt me ne, po një katun dhe tallen me ne, nipi tënd më jam në me Nurë. Po veç e gëzoftë o bobë, të vetin e kanë, na s'mujna me ju përzi, qysh dojnë le t'ja lonë. Nura hallës. Hajde çelma derën loçka hallës. Ishalla bre zot vdesin krejt asnjë mos e pasha fare fëlliqin janë. Me thanë po s'ndonë shumë. Po bre, po bre, dëllon. Dhe babën. Shumë bre zaif ke ra baba. Kërkush nuk t'jep nuse, djali jem. Edhe e ke lonë për krejt hajnë e ke lonë. Qysh ke e bo, këshire? Di kile ke met me gjithë pantolla dhe me ato di bume sa i kije. O baba nu. Ha. Dulla, a di pse ka ra zajf? E. E ka për nuse. E. Po. Ama edhe, edhe pa, pak i letli është, ju ka ga... Po je baba ja gjenë, be nusën, bre. Nëse në tu zajf. Baba ta gjenë. U të qave të thënë, ta gjeni nuse, ta gjeni nuse. Sabër, be. Jo që, nuk është puna sabër. Kej, katuni, shokët e mi që kanë, kejt janë martu veç unë kum mejt. Jo, edhe, jo që du mu martu. Veç për inat. E dina që s'do, e dina. Po, e, E dina, e dina, e dina, s'do ki, veç e di, pi inatit. Pi inatit njeri punon, përparon. Jo pi inatit, pse s'un martohën one? Hiç mos u mërzit. Shumë frikë të panat në bërë kemi po. Kena me kalbe këtë po. Po, bre, po, bre, po, bre. E ka. Beson be mu. Ka keve baba ti sot, bre, diçka shumë be mazën kera. Shaka, Jo. shaka. Jo, e mira. Ja, be mos më pikni që shtë mazën, mazën, mazën. Ti mazën, a qiti pse mazën, ke qiti pse mazën. Pse se njeri në ere ka në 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 sen. Nga baba, ta ashtu ngre kryet për petë, ke më bo me djalë, edhe me djalë as s'gan, bile. Ha. Po, jo që jam mazën për, për atë, po, Po, ma shumë të menu jam. he, shë pas. Mos mu gut be për emrin. Pse, Edhe? po, po. Pa, a di, a di vesh ka mu kam tek. Në vend Nuredin, mi alon Faredin. Qa? Lum goja, burrë. U, Allahi të kënaqtë, Po, po, po. po, shumë mirë. Po Pse, shumë. pse le ti gojnë? O, ba. Edhe ja baba. Ato flokët e satit, sarita kam i ti kall me fena, prit pak. Ka dale be, ka dale për në ma njësoj. Jo, jo, jo. Ajo s'ka më përzi hiç, ti s'ki Po nuk e qon be emrin në xhenet? Jo. A Nuredin, a Faredin? Pse ama ka pru pite, ta ini ma ka pru nipin. Unë e shka tham këtë shtëpi. U drejqit, hon. Ani ta. Shele ti, Hë. O dreqi vogël. Bash dreqi Ti mos më kall që bile. baba që i thot? Ti mos më kall bile. E, mëre vlla, mëre vlla. Unë tu prit që ta plasi ta hini, ti e plas babën ta. Gërgjul, plak. Qa? Qem të plas babën tem? Mos jem të lon pa emër. Ngoni ka. Unë e kalli. Jo be Faredin. Çka ka lidhje, nuk Prit i një shkronj. Punë e madhe, Nuredin a Faredin njësaj. O bab, ma mira Faredin, ma modernë be bab. Ti po më kallzona? Po unë... Që, që... Fela jo, te po më kallzona. Që ku punon? Që ka ta hirë në shtëpi teme mu përzi. Hiç pik edhe Nuredin. U pitis. Unë çka tham këtë shtëpi. E, ma e te për të ma. Oh, qëre ki tjetrin fashë, zë. Veç qëre atë hesnën, ta merë menja kitë punë dizeni ka. Veç që që, që varë hesnën. Top, top, si që ta nejtë. Që, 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 erdhë. O, Isko! Jo, ka, ka! Çka bën me ti këtu? A baba një të zëvendësua, s'ki që tërë puna. Jo, me se e di unë, kjo është ora jem, për juve që bje puna, kënes ju kam fajën e. Nëjse dhe? Edhe ti që tash, njësoj që atë vesin e babës tonë e kija? Posh Allahin, a jeni normal ju? Ani posh Zotin, a jeni normal ju? Po që so bëjnë mshel mrana veremin do një ma bo mu këto në që so të nejt. Ti u prit. Keni me të kesh pak një kohë pa informata, ju më duket. Le, le këtë sene. Po por haj. Po baj shë venepa me. Faredena, Feredena, qysh e fat? Ej, gjithë pshelegojnë se me bo, me ta pështjell një, në gjes për lisit gjes, a more vesh, mos fol pa lidhe një që sene. Ë, jeni mësu me babën ta me rrej. Mu e mos, a di mos t'ju shka mene, se unë më zëni kun të ikë. Ti veç vazhdo kështu edhe ti njësoj si baba ki me pas taksiratit. Ti ki met me gjujt kungja këtu, kanë m'ja lon emrin Nuredin. Po ti çka të intereson ato, fëmija tynve, çka dojnë ato, qashtu në t'ja lon. Jo, jo, ti më nështë m'ja lon që është dush veç, ai ku ta vetin kanë e ki doj, emrin Feredin, thojnë iskën. Po edhe nga ej, më e qashtu këshin m'ja lon se, unë me nëvë ta që Nuredin. A e nisim, tha, ja, pja lon Feredin, tha, që jo mos me pos. Nuredin, a? Jo, jo, e nisi, tha, pja lon Feredin, mos me pos, a di konflikte me qasia. Ah, okay, ça po të tham? Me di që qashtu diçka, Ndoll, Faredin emrin. Pi mu ki çka dush ka me qëros, a more vesh? Jo, Fereden, Fereden e ka. I sigurt. I sigurt. Faleminderit. E qa, diçka o enë? Ma vonë, kur të shihmi ta marr vesh emrin, ti e ki të qaros me prej mu. Haj. S'harroj. Vetë sa filloj belaja. O, bob, po një me sot e kuptova sa i keq ishe kon ti. Unë i keq, marë pis. Halli jot, këto fjalë mu me mi thanë. Di që ta marrë rrugin, marrë e dëpsos, marrë pis, i shkatrum. Sigurt ky ju ka bu najsen miqve të mi, saglom e ki këtë punë. Jo be ti më ato miqtë e tu, çka ki marrë hof, se i kishe pas t'alltonit ato miqtë. Mos më shtish tash me fol, po se s'ka s'um ka hije me i thonë ato fjalë, po shyqyr s'koka edhe nusja këtu. Fol, fol, mos ka fol dikush keq për mu, se i kom bo ndonjë sen, ha? Po jo be babë çfarë s'kesh të thonë për të keq unë, e pata për të mirë keq që i keq e bo, ja u ki shti tutën atyne. Çka ju ki bo, një zot e di. Po hajde be mo fol ça pi zgatë muhabete si si gratë n'derë të oborrit. Kadal, kadal. O babë. Nuk ja kishin lonë emrin Nuredin. Po Fahrudin ja kishin lonë emrin. Pi tutës tande, ha? Pi tutës teme. Ju luni me mu? Jo be bab, vallaj nuk luj. Unë Xhifin e takova, më kallzoi Xhifi, kiti ti putë e katunit, ti e din. Po qysh ja kishin lënë be vëlla? Po ti as Nina, thash pak më herët, Fahrudin, Fahrudin. Abedin? Fahrudin, bab, Fahrudin. Çka bëj këtë? Apo t'jetë hatri pse s'ja kanë lënë Nuredin, ha? Jo be bab, nuk e ka ki për ata. Po ti s'nishe e për qata e çoj zonin me të nart e çoj. Abedin, loçka e babës. Fahrudin, o bab. Çka ki dalldis me ata Abedin? Nejse, nusës mos i kallzoni. E kur shkojnë një t'ja bëjmë për hajër, t'ja përmeni emnin Faradin, e ta kupi krejt Nurën. Po mos u ngut bab se ka vakt, hala s'ka lind. Si hala s'ka lind? Ti do më kallzojsh mu? Mor pis, mor majmun. Plasët. Nuk di as me fol. Qu iska. Qu shkojmë se s'kjo s'ka sot. Hajde. Baba, unë e planin krejt e bana qysh mësove. Që e folëm veç në ti. Qysh më ke mësu krejt e kom bo. A bash njësoj. Enis, ngo mirë baba që po të them. Këtë, mos i kallzo as Dullës, as Fatës, edhe kurkush, kurkush mos me ditë. Ngo baba që po të them. Ti pikë s'pari, babës ki me shku, ki m'u sjell te Xifi. Edhe ki me hi në muhabet aty, kur zit fjala e djalit për emnin, s'a kërkush, edhe thuj. O Xif, emnin doj me ja ndrru, jo Nuredin, po Farudin. E pse Farudin? Pa pikmi problemeve, pikmi, qashtu thuj. Edhe ai nuk e ma fjalën, hiç është ma bet se baba vetë është. Kitu nga shkon i kallzon djemve Tahirit. E djemtë e Tahirit i kallzojnë Tahirit. E Tahiri kur të marrë vesh Ka dhe se ma përzitesh ti. Nga me baba. Po Xifi ka me shku atje. Po Xifi, Xifi nuk e ma... Xifi ti thëmë. Xifi ti thuti, se Xifi nuk e ma llafin, ma bet se baba vetë është. Shkon tu nga i kallzon djemve Tahirit. E djemtë e Tahirit i kallzojnë Tahirit. E Tahiri gëzohet. Gëzohet ai edhe, edhe ban naj sen diçka. Ama, kur të more vesh, se nuk është e vërtet. O, ku, ku, kur t'i një fesadi me djemtë e vetë. A kuptove? E more vesh? Me shku te Xifi, mi thonë... Po? Jo Nuredin, po farë... Farë... Qish, hiq pa më vetëm t'i thamë... Po, të ti selo, ti... Që, sele po, ma di më nxef, di më Sele ma betin, Xifi qatë, ti di, që budalla pak. O, veç ta, veç ta kem Nuredinin e vogël, shnosh ishalla se këtë kam i bo. Po, valla, shko. Ani, po, shko, shko, hec, shko, hec më shpejt, hec. E, që tash, veç kërseri. Edhe na thojmë, jo, bre, për këtë puna. S'kemi ditë na. Pas dije hiç. S'kemi ditë na. Që, qështu? E, në shpi që e përmejnë në para fatës për, ati, për, për Farudin emrin? A, kollaj baba për ata. Veç tu i fatës, kemi dash me provoku Dullën se sa e do babën. O e rrezikshëm jeti, o kush je, ti kush je. Pasha zotin mirë e ki. Jo mirë e ki se edhe fata shejtana. Jo të qa fatës, të që kam e mëzonë dhe pse kështu, pse ashtu. Kjo me meshme se vllazët e veta. Kjo i ka gati plakit krejt. Tahir, Tahir. As gjarpni nuk e ndron likurën vakt, Qysh ti bëni zeza ty. E veç ishalla s'ka shku Dulla mu zatek me dikan që na e dim për emrin Farudin. Se sharanaj. Jo, bre. Dulla kurrë s'e ban atë punë. Jo, jo, jo. Ai pi natit nuk fol. E di unë Dullën. Edhe në di, po e kanë marrë për Dullën. Tigri babës, ai, ja, ja, ja. A, ka të nërë sa pisa, be. Për ketë njëni tjetrin shkon bëjnë psit, për mu jo. A, veç, s'më dalin pare se pa i ble nja dhet bume, s'i kisha lon me çu këtë katunor në hava. Uj, bumën ku e kam be? A, që ta marr te shpia? Nuse, bënë me babën gati, e shkim ka baba jat pak, t'ja bëjmë për ajër. Qka? Një me e ki ja? Po normal, na duhet me shku me ja bo motrës për hajr. Çu, hajde banu gati edhe ecëm. Hajde. Jo, po u habita me babën, hala s'ka lind nusja. Hiq mos u habit me babën. Se ai pis të fol keq për mu, ka dalë zani zi. Po e nes, a i qite ve lopës, a i qite ujë? Baba me ka qitë poshtë. A piti lopa ujë? Baba i ka qitë. A pa? Mm. A pa të mira? Shumë, më shkënjar. Më së ka zazuës. Mm -mm. Po na sheh baba. Haje, haje më shpejt, haje. Nuk e se kish flete. Mm. A të thomë mos dishim se nxehtë. Mytin i kam. Ko ho. Ka nënës. Mos dhe edhe që t'i ratë ma mirë se nxehtë. Mhm. Shahibe, ajo puna e emnit. A më thave ti mua Farudin? Po pe të thash. Edhe? Edhe? E pse Nuredin? Po të Nuredin, emrin e babës. Qysh emrin e babës, ti jam thave vetë, vetë fole. Vetë e bane me qëtë gojën tane i spak. Kom dasht veç me nguc dullën, ta shoh se a i dhimet baba, s'i dhimet baba, me qëllim tash Farodin, a më jo be Nuredin, çfarë Farodini? Fara ju hupt bre juve. Po fort flliqt jeni. Ishalla që ky djali jem nuk ju gan juve. Po të në ti kam Tahirit. Po ma mirë Tahirit. Komunist. Po rri be mos ma përzi be djalin me, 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 me Tahirin. Me, po, me, me, as me Nuredin bile hiq. Qyre? Hiq! Ma mirë a Faridin. A Foridin, a shka dreqin thave. Nuredin, edhe pikë. Po s'po du bre? Unë po du. Po mos je të majti, unë jam të majti. Ti të majti. E po shka atëherë, shka po, kije? Po gjak jem është ai. Uf, Fëmija jem. Uf, po i shikon be fare flliqt. Ej, njeri edhe mirë me babë me ty, hin n'gjynah. Pasha zotin po. Këtë punë të mija i kom lënë, të të nejtë para, mas, para, mas, mos ndodhe diçka. O këpute, po. Fara i hupt. Hm. Ngomni çika shka po ju tham. Kur ta merrni burrin, ta marrni një si atë tepsien kur e qesmi orizin edhe e marrmi kokër për kokër e zgjedhmi. Edhe burrin qashtu duhet me zgjedh. Jo me marrë turli tur, si unë e nisin. Mos u bëni për burrin urë. Zgjedhne, si bostan, shkllop, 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 cila ma e miri merrne. E jo mi u hongër dreqi, Me marrë sikur unë e nisin. Shka më ka gjetë e shkreta. Që, që, a, Tahiri qaj? Që në mërë të pri për para? Fill, a të shku m'ja kthy qikën Nurës. A, që tash paska me kërsit belaja. Fesat madhit është ti. Qështu kam qef m'ju po juve. A, baba të shkon. Ha. Po, po, Ha. O, o bre. Tahir të ardhën. Me ka kej. Kush? Besi Tahir. Ku po mos kanë bo naj sen? Që kam A je i prega, a je i pregatit ti? Po be, a të gjipi këto a kur ti mrejna? Jo, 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 mrena, jo, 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 jo. Aman babës mos më korit. Aj, që ai një men mërë që visi fatë brat S'ka dalë me pse të fik? Çu, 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 priti, çu, priti, çu, hec, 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 prit, hec, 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 pritni, pritni. E Allah ja pruft, aty dreqka i je. A ka bujrë moj zoti shpis? Dera te unë 25 sahat nuk më shelet. Ka, ka, bujrum, hajde. Kishim me pas një nip të vogël, për hajr. Hajr paç, hajr paç, hajr paç. He, Tahir be. Kuku Tahir, këtë kom e më mue, se na familjarisht u ngjajmë gjyshnave tanë. Frikë pas me vdekë, kur i ngja fëmija gjyshit. Ashtu thonë. Po, në thëjnë pa që Tahir, po na familjarisht, Kallzo be djali. familjarisht jetojmë gjatë. Kallzo e djali jem, o Tahir. Qashtu e kena? O Tahir, baba jem ka rrnu 95 vjet. Babgjyshi Nura, Nuredini, shka po përsëritet kemi që ke Nuredin. 98 vjet ka jetu. Bile edhe u ka rrzu, se s'o konë të ase, po u ka rrzu, edhe ka dek që aty. Ama çka thojnë ato që rrnojnë Po. shumë? Thohet një fjalë e vjetër popullore, ato që rrnojnë shumë janë njerëz të këqija. Që që rrnojnë. O babe, po, ngom be bab se moti s'kena pas fëmi të vogël, e ki mu knaq edhe ti pasha zotin, kur të hec ai fëmija nëpër oborr, sillet. Hade, Po, po. ma be bab se? Baba zati me zora të pritëm. A po be vlla? Ishalla, Kemi ishalla, knaq ishalla dhe të ju së më frikë. Oj fat, oj motër. Hajtë se edhe baba me zja të pritëm. A po, be vlla? Po, Ishalla, ishalla, ishalla. Edhe kjo bëllë të gëzu. Po, do unë bëj urime, po si e pa emrin Faredin, Abedin, Sadedin, si, po, ka zabe si e pa emrin. Nuredin ka me pas, Nuredin. O, ma si ta e? Baba e një Nuredin, baba i babës Nuredin, baba e nisët, ase djali e nisët Nuredin. Në kejtë e kina me Nuredin. Po, po, qështu duhet, qështu, qështu. Nuredin, Nuredin. Iska, Arthej, si më tha e rrugës kërë. Fol, a më tha e Sadedin, Abedin, Faredin, Faredin. Faredin thash, o baba. Se di e unë, se marrë vesh. Kush a Faredini, kush a Abedini, kush a... Po qashtu ai xifi më tha mu, Faredin, unë Faredin erdha me kallzu te shpia. Ti mos shko me fjalë të huja. Që, kjo mi ka bëhet. Bija ime që kom shti n'këtë shpi. Jo, be mire fata që vete fatën mira. Izën. Izën pi zotit Tahir. Rrimbe. Rri o bab, Jo, rri. me, me, hajde. Ama të nëse.